Kështu do i flasim do i zgjidhim gjërat, pa kthy përgjigje. Se ka mamin këtu, s'ka argumente. Qysh? Ta pranova cigaren për respekt. Veç vjen e ta caroj ti, oj qikë. Jo, po kjo po më kapet mu nanë, thot kur ki mamin. Po, qysh ka ku mamin? Kamera aty në Se po përzim fjalën mamin. Qysh mamin? Kush pa mamin? Kush pa mamin? Kush pa mamin? Nëse unë kum thonë mamin, dal direkt. Kamera aty në prezent, oj, oj, viktim. Oj viktimë! Jo. Se ka mamin këtu, s'ka argument. Unë në fillim e kum pas shumë zor se e nin mungesën, mungesa nihet gjithmonë e mamit. Um, vajza në moshën 14 vjeçare ka shumë nevojë për nanën e vet. Po ashtu edhe për motër se e kum pas që si shoqe të ngushtë. S'di, do me thonë, më ka ndru jeta prej mrena 2 minuta komplet edhe më nuk jam kon kurrë më e njëjta.